A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Të nderuar besimtar, vëllezër dhe motra, të nderuar teleshikues. Ju përshëndes gjithëve duke ju lutur Allahu xhaleshanuhu që ta keni pritur muajin e mallnueshëm të Ramazanit, shëndoshë mirë si fillim në familjet tuaja dhe të afërmit tuaj. Muaji i mallnueshëm i Ramazanit trokiti pas 12 muajve. Dhe ky muaj, siç e thot edhe Zoti në Kur'an, është muaj në të cilin filloi që të zbres Kur'ani. Është muaj i mirësive, muaj i begative, muaj i durimit, muaj i gjitha të mirat, muaj ku besimtari ka mundësi që të pastrohet nga mëkatet e tia, nga të këqijat e tia, nga të ligat e tia. Të ndershëm besimtar, vëllezër dhe motra, të mundohemi që ta shfrytëzojmë maksimalisht këtë muaj të mallnueshëm, duke i realizuar ibadetet tona dhe duke vepruar me sjelljen tonë të mirë. Me sjelljet tona që kur edhe ndonjëri na shqetëson apo na mërzit me ndonjë fjalë, ne i themi se jemi agjërueshëm. Të ndershëm besimtar, kam nderin dhe kënaqësinë që në emrin tim personal dhe në emër të kryesisë së Mezhlisit të Bashkësisë Islame të Ulqinit, t'ju uroj fillimin e muajit mallnueshëm të Ramazanit dhe i lutemi Allahu xhaleshanuhu që t'ju pranojë të gjitha ibadetet dhe lutjet e adhurimet tuaja. Me shpresën që pas këtij muaji të dalim të lirë, të dalim të pastër dhe ta presim festën e Fitr Bajram.